Agjenda të përshëndet. Përshëndetja. Si është atmosfera sot në Tiranë, si ka qënë dhe cilat gruposha janë knashur, le themi më shumë, se duke se ka pas aktivitete për gjithë se cilin për e tyre? Muzik, lojre, panajire, animacione, ekspozita, kanë mbushur rrugët dhe sheshet kryesore të Tiranës sot. Kanë qënë të shumë qytetarët që kanë zgjedhur të festojnë ditën e verës në krye qytet. Aktualisht janë të shumë të ata që vijojnë të qëndrojnë në rrugët e Tiranës. Janë të moshave të ndryshme, janë nga Tirana, nga qytetet të ndryshme, nga vëndet të rajonit, kemi takuar qytetar të shumë. Por gjithashtu kurioz, turistët janë dalur për të parë se çfarë po ndodh në krye qytet. Janë bashkuar aktiviteteve dhe kanë festuar bashkë me vendasjet ditën e verës. Aktivitetet vijojnë ashtu siç kemi prezantuar edhe më herët në të thuaj se të gjitha sheshet kryesore të krye qytetit. Nga sheshi Skënderbeku është pas meje, në pazarin e ri, në parkun Rinia, gjithashtu në instalacionin e res, bulevardi kryesor i Tiranës është kthyer gjithashtu në një skenë, është kthyer gjithashtu në një skenë feste, sheshi Nën Tereza. Aktivitetet janë të ndryshme, siç thash pak më herët, që nga lojrat, aktivitetet sportive, panajiret, por se cila prej zonave ka se cilin aktivitet të përcaktuar që më herët. Aktivitetet nuk do të ndalen, do të vijojnë dhe gjatë orëve të mbrëmjes, në mbrëmje, në mbyllje të këtyre aktiviteteve festive me rastin e ditës së verës, është parashikuar të organizohet një koncert i cili do të mbahet nga këngëtari Elton Deda në pazarin e ri, aty ku pak më herët ishin personat të ndryshëm nga Shkodra, kishin sjell atmosferën e karnavaleve në Tiranë. Fëmijët, por dhe të rriturit përfituan për të shënuar në një foto këtë ditë të gëzuar. Gjithashtu më herët në Tiranë kanë performuar këngëtarë të njohur si Gjensila Mirtazaj, Belbona Mema. Aktivitetet po vijojnë dhe në këto momente e nuk do të ndalen deri në orët e mbrëmjes. Falenderoj Argeta Korpi për gjithë këtë panoramë të gjërë që i bëre situatës, sigurisht që aktivitetet do vijojnë, duket si një agjend e mirë përcaktuar, sikurse kanë thotur në fakt në çdo vit që të gjithë ndjehen të përfaqësuar, duke nisur nga fëmijët por edhe grup mosha të tjera me aktivitete që duket se shkojnë më në zemër të qytetarëve, kudo që hedh syt ka aktivitete, panajire, koncerte, mini stenda që reklamojnë diçka tradicionale të kryeqytetit të Tiranës, dhe jo vetëm, dhe sa mirë, sepse jo vetëm gjatë këtij viti, por edhe gjatë 2023-shit e më gjërë, duket se Tirana e gjithnjë më shumë, jo vetëm në ditën e verës, por edhe në ditë të tjera të eventeve të mëdha, dhe sigurisht edhe të samiteve që kemi kaluar gjatë këtyre muajve, është kthyer në epiqendrën, ku ndërkombëtarisht flitet gjithnjë më shumë dhe turistët, duket se po bëjnë namin, jo vetëm në këtë ditë të sotme, ku besoj ka nga i gjithë Shqipëria, vizitorë dhe turistë, por po do. Ka planifikuar më shumë se 34 aktivitetes, si që kemi raportuar pëthuaj se gjatë gjithë ditës. Gjdo mosh ka gjetur vete, në gjdo kënd të krye qytetit.